Dukrime brenda familjes në dy zonat të ndryshme janë parandaluar nga policia e Tiranës. Në zonën e kombinatit, 41 vjeçari Julian Xhima u arrestua pasi gjatë konflikteve që kishte me familjarë të ti, i kërcënonte vazhdimisht me kalashnikov se do i vriste. Pas arrestimit, në banesë ju sekuestrua edhe arme zjarit. Si pas policisë, mbrojmjen e së hënës, 21 vjeçari kishte debatuar me familjarët e ti për motive të dopta. Ndërsa nga efektiv të komisariatit nr. 3 u arrestua një 31 vjeçar, pasi kishte ushtruar dhunë fizike në mënyrë të përsëritur dhe kanosur me armë zjarri vëllain dhe dajen e tij. Prangusja e Ilias Meçanit u bën në flagrancë. I riu rezulton i dënuar më parë për vjedhje. Gjatë kontrollit në banesën e tij janë gjetur të fshehura një armë zjarri pistolet, një armë zjarri automatik, dy krohra, si dhe municion luftarak.